Unë e kam orë nga Hasi. Për shumë jemi flamuin. Ky a flamuin partijës demokratike se ka zhdu komunizmin. Edhe komunizmi... Po flamuin shqiptar, ku i ke? Flamuin shqiptar, jala është një shoki. Po. E qeke më patriot si ty, ti qeke kshua... Unë nuk jam konë, unë gjithë mërë jam konë, se në vërojtë atë ka Angli-Amerikanë, une jam kon pro anglis e pro amerikës. Po kjo më duk shumë dhe më thënë se... Kjo dhe më thënë se... Kjo është... Kjo është... Kjo hajduti maj modhe i Shqipëris. Edi Rama? Po. Po këto që e në të? Kjo freni, mja në Edi Rams, se nuk për në freni, s'po a shkropi, a shkropi, se deshi dashë ka dojtuar shkropi një hetus, si ka pa konkurrua me... Skrapin, ha? Skrapi, jo kapi. Skrapi. Aj, e ka pas një hetuës, dhe dash, ke ka pa konkurrua me Mehmet Elezin për sekretari për i rinis Republikës Shqipëris, a kon aj Skrapi. Të jem të kali, të bërë, jem të kali të. Kjo është për me hypë në ta, ku tjesh ka hecë, për me fërnu më shmë bërë karambole, se për i thonë, se më shmë të hekë, për njës, po. Kuse, jere për shmë putë ngoj. Po ngoj, po. Kuse kjo është, ku të alëshesh më hangër barë, të rrikimi. E rrikimi e ka thonë gabim më hangër barë, dhe më rëkat, për barë ka për hanë vërhojgja, edhe pasarësit, anë shë Edi Rama, pasarësit e komunizmit. Ata. Për të dyja këto i ke për Edi Rama në këto? Të kam për talon talën, për rajon Velin, hajdutin, a maj poshtë është Edi Rama. Pa, t'ja vesh e njërë, t'jërë tjetër me Rama. Pa, du me ledrua me rallë, hipizem. Ligo shipizem. Po. Kush me ndonë si mund t'i përshtatët më mirë nga të tre? Ma mirë të tre, ka kujtë matë malë kë. Edi Ramës. Pa, e se kapë dhe kamerës, edhe Ramën e kapë dhe më mirë kamerën. E kapë ma mirë, sa maj malë. A maj malë, e kapë ma mirë. A thu të e rëzëm sëndë, se thënë që... Jo. Dhe rëzëm e përdo? Ja. Pse? Me mujt me panë... Dhe qore të rini sonë? Me pa mujt me nxanë këtu, e këshim brejë, për me nxanë një se ka, dhe ti këtë jurikimi. Aha, dhe presim ti këtë jurikimi, vasaj të rëzëm. A. Unë kam nuk i kam i bindin time që ofte gabume, shpresoj që tjetë e gabume, po nuk rëzum Luizin, ne nuk rëzum të rama, në shrekena pa mundur. E njef Luizin, në vë? Ha. Po nuk rëzum Luizin, do të rëzum Luizin, e këna ka formulën këshu mrapsh. Do të rëzum Luizin, të rëzum Ramën. Unë e kam shpesh si fitoj me 14 maj, po shtetin lokal, këtë qeverin e erëzojmë me bon greva në gjdo rrëth. Po pëse s'bon greva në gjdo rrëth? Po që ta përmysit me ishtin punë e këta polisht, edhe atje të zonë zërët, me orë në gjdo rrëth, me bon greva pasore, për të përzonë qeverin, shansht e korruptum këtë, E ata të BOS të Amerikës ka bo korrupsion. Shëbojës i ka bo korrupsion. Edhe poplin i ka bo korrupsion. E ka vjedhje e droga. Edhe ka një këtë rinia. Ke dalë për korrupsion se ka bo qeveria, Edi Rama. Ka bo Shëbojës, ka bo dhe popullin. Për kush është e gjithë ka bo korrupsion du? Këtu këtë qeveria Edi Ramës ka bo korrupsion. Keni lezarat si patë drogë, u bon komplet Shqipëria me drogë. Edhe... Në shërrit mirë qenja, pra. Po. Ka që bime mirë medicinale, ka shpërnda në gjithë Shqipërin. O rritë mirë qenja për ata për ministrat, për me ble votat, edhe ka kontribue, ka shpërcivue për me shpollë celebration në ngrada, me gjithë këtë rikimin, edhe me talon tala... Talon bala. Unë i thëmë talon tala. Që kuptimi ka talon tala? Talon tala dhe me hëna talë kajtë që këtë tala misi, kashta. Aja kashta e dirëmës. Edhe e dyta ka përnëzon, jërë salibrishën vetë katëtin si dëpëtet, ka përnëzon e tash 8 dëpëtet për mjë mjëllë zonin opozitës, mas më full. Si po duket atmosfera e protestës sotë, si është? Onë shumë e mirë, nuk do thejmë, nuk do prishim, se kjo është prona jonë, se së ku të dalës e të meset a thajsh dyrë të tuar shpi, se gjamat të vrep prap në dërë... Shpitonë. Na së ku me përishë me thyje, me djek makina, na prap në korizitoni na. Nuk e keni për natyrë? Ja, jo me prish. Nuk jam me prish. Ja.